Dit pas dite, dalin në dritë fakte, prova dhe dëshmi të veprimeve të Rama Doshit dhe bandave të tyre për të vjedhur zgjedhjet. Edi Rama në bashkëpunim me të emëruarët e tij në bashkit e Durrësit, Tiranës, Kavajës, Kamzës, Lezhës, Rrogozhinës, Vorës, Krujës, Laçit dhe Mirditës, ka shpërndar 40 milion euro dhe edhe 2 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Objekte të vlerësuara sipas kategorisë DS1 u rivlerësuan si të kategorisë DS2 dhe objekte të vlerësuara sipas kategorisë DS2 u rivlerësuan si objekte të kategorisë DS3. Gjatë 2 muajve të fundit, Rama miratoi 20 vendime të Këshillit të Ministrave për të lejuar disbursimin e paligjshëm të këtyre shumave marramëndse në llogaritë e qytetarëve të targetuar nga makineria qeveritare e manipulimit të votës. Gjatë muajit mars, bashkitë e kontrolluara nga Rama disbursuan në llogaritë e familjeve të këtyre zonave 14 milion euro. 26 milion euro të tjera u disbursuan në llogaritë e qytetarëve gjatë muajit prill. Vetëm gjatë javës zgjedhore në bashkinë e Durrësit u ndan 6 milion euro për procesin e rindërtimit. 89 herë më shumë se sa ka shpërndar kjo bashki në 15 muajt e fundit. Kodi zgjedhor e ndalon qeverinë të përfshihet në veprime të tilla të influencimit dhe orientimit të votës, duke përdorur fondet publike gjatë 4 muajve të fundit përpara ditës së zgjedhjeve. Për këtë rast flagrant, prokuroria nuk ka nisur ende asnjë hetim. Këto janë disa prova të tjera të manipulimit dhe shtrembërimit të vullnetit të shqiptarve më 25 prill nga regjimi Rama Doshi. PD dhe në ditët e ardhshme do të vijojë të denoncojë prova që faktojnë përfshirjen e Edi Ramës në makinerinë kriminale të blerjes së votës. Një gjë është e sigurt, ne do të luftojmë me të gjithë besimin dhe fuqinë që na dhanë zgjedhësit shqiptar në këto zgjedhje për të rrëzuar regjimin Rama Doshit.